Kryetari i Bashkisë Progrede, Silir Xhakolli, priti në një takim pune deputetin rumun Alin Stoica, i cili shoqëroi edhe nga studio si Pogradec Car Luan Topçiu. Në takim u diskutua dhe u prezentua Pogradeci Turizmi, trashëgimia historike e kulturore, si dhe një sër projektesh që bashkia ka dhe do të zbatojnë në këto drejtime. Një diskutim mjaft produktiv pati edhe për bashkëpunimet apo binjakëzimet në vijimësi mes Pogradecit dhe bashkive të ndryshme në Rumani në shkëmbim të eksperiencave për sektorët e si përpërmendur, të cilët do të marrin jetë shumë shpejt. Ilir Xhakolli gjithashtu prezentoi për pjesë marsit edhe vizionin e tij për zhvillimin e mëtejshëm të turizmit dhe agroturizmit, si dhe një sër projektesh infrastrukturore, ndërsa deputeti rumun u zotua për të krijuar gjitha lehtësirat e mundshme për të bërë të mundur pikërisht binjakëzimet dhe bashkëpunimet në projekte konkrete mes Pogradecit dhe Rumanisë. Me hapjen totale nga pandemia, pritet të nisin edhe bashkëpunimet dhe vizitat konkrete mes dy vendeve tona mike.